Banda Europiane për rindërtim dhe zhvillimës, një bandë që ka një historik shumë të gjatë të bashkëpunim institucional me vendet e Ballkanit Perëndimor, qoftë edhe me Shqipërinë, janë më shumë se 18 miliard euro që janë investuar në këto vende dhe që vazhdojnë të investojnë. Edhe Shqipëria ka një numër konsiderueshëm projektesh të cilat financohen nga banka e Berzhit. Kështu që tendenca dhe synimi, sipas informacioneve paraprake kur takimin e Berlinit, ka të bëjë me identifikimin e projekteve me interes të përbashkët, dy palës. Sigurisht nuk bëhet fjalë për projektet veçanta të një shteti apo të një shteti tjetër, por në dinin time, duke qenë se është një trek rajonal, duke qenë se banka ka interes të financojë shumë më shumë se sa do financojë një vend vetëm apo një projekt vetëm, është kërkuar që vetë shtetet e rajonit të kenë projekte të përbashkëta, pra projekte të cilat kanë impakt apo ndikim në të gjithë tërsin territoriale të Ballkanit Perëndimor.